Specialistët e sektorit të policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendje të lirë për një shtetas 29 vjeç banues në Shkodër. Një ditë më parë ai dyshohet se aksidentoi një qytetar që lëvizte me biçikletë në rrugën e Gjuhadolit. Gjithashtu janë referuar materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendje të lirë për një 55 vjeçar, drejtuesi I kamionit që shkaktoi aksidentin me një automjet një ditë më parë në aksin Shkodër-Hani-Hotit. Ndërkohë specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendje të lirë për dy shtetas banues në Shkodër, pasi dyshohet se kanë goditur me grushte një 39 vjeçar për motive të dobta. Materialet procedurale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.